përshëndetje. Mirë se ardhën në hapësirën tonë të Dukagjinit. Për teleshikues të Radio Televizionit Dukagjinit, respektivisht emisionit Rrjedhot, duam të prezantojmë hapësirat për fituesit patron. Po fillojmë me restoranin 22. Thank you.
falënderoj për këtë për Allah ma cila fitusi apo fitusja falëm total këtë dispozicionin kësaj. Për dhe resajna për dhoma të hoteli, hoteli kësë dhe në gjavët është për dhoma, ndërtoj kemi edhe dy super luksoze. Njëra ndërtoj është penthouse-i, i cila në shkojnë bashkë në shkojnë. Qëvija e kësë e bomë është mbi qëta që është e modë, e ka dhe një pami nga rrëka dhe bëhës me një teras shumë të bukur, që dhe me të shqipon bashkë. Një tjetër cilë e po kjo unë, ose do të edhe salonën, cilë mund të shqipën si moshë. Në kjo është sauna. Hotel Dugazini, në zemër të qytetit të Pejës, me pamje të mrekullueshme nga jashtë dhe ambiente të brendshme që pasqyrojnë elegancë, jeshi dhe komoditet të rrallë. Në Hotel Dugazini, që nga kafja mëngjesit deri te mbrëmjet e shpeshta muzikore, në ditë të zakonshme dhe festive. Kuzhinë e pasur me shumë llojshmëri gatimi, Hotel Dugazini, me dhoma presidenciale, sala konferencash, sala për organizimin e festave familjare. Veranda, si dhe shumë hapësira rekreacioni, vetëm në Hotel Dugazini, në Pejë.